në emër të Allahut fillojmë prej tij ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë për shëndetet lëvdata të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar shikues të emisionit tonë, sonte do të jemi me një temë të re, një temë e rëndësishme e cila ndërlidhet me jetën bashkëtorë. Lidhet me të dy bashkëtorët, fjala është për xhelozin. Çfarë në realitet është xhelozia? a është element pozitiv, apo është negativ, a i kontribon forcimit të lidhjeve bashkëshortore, a i duhet një qifti bashkëshortore gjelozia, apo nuk i duhet, a regulon, a i forcon lidhjet bashkëshortore, a i rafshon problemet, apo i shfaq ato, ose i shton ato, do të shohim në pika të shkurtra. Filëm eshtë, qëfar është gjelozia? Gjelozia është emocion i shumë i njeriutë. Do të thonë njeriu kur është kriju në esencë, pjesë e krijimit të tij është edhe xhelozia. Do të thotë nuk ka njeri që nuk është xhelas, pavarësisht se njeriu gjatë jetës së tij pastaj mundet me humb xhelozin ose me zbej ose edhe me humb varësisht se me çka kontakton edhe ku jeton edhe ku e zhvillon jetën e tij. Mirë po, pjesë e natyrshmërisë së njeriu është xhelozia. Mirë, tash xhelozia çfarë raporti ka me mësimet e Islamit? Do feja islame, a e pranon? a e refuzon, a e cilëson si të mirë, apo e cilëson si të keqe. Filimisht, kemi përmend disa herë, po po e përmend dhe i pra, po them se feja islamë me mësimit e saj përputën me në të shmëri njërzore. Dhe nuk ka diqka për i mësimive të islamit që janë jashtë ashtë të natyres njërzore. E, sepse fundja islami edhe këto mësimi edhe këto dispozitat të fesë, sun, ka nërë për njëriun, do thotë që i përshtatën njeriu, janë të lehta për njeriu, i ndihmoj njeriu dhe e rregullojnë ë njeriu që të bëjë një jetë sa më të mirë për vetë dhe dhe për të tjerët. Duke qenë kështu, atëherë mund të themi se Islami e përkrah xhelozin, mirë po normal që i qet edhe vija, i qet edhe kufi, sepse nëse te i kalohen këta kufi, nëse te i kalohen këto vija, pastaj bëhet bëhet problem edhe nuk nuk mbetet më xhelozi, po po kalon në së mundje ose në dishka tjetër që pastaj taj shkatërën, në vend se të regulon, në vend se të ndërton, në të forcon lidhjet, bashkë shërture, kër i te i kalën kufit, pra gjelozia, shkatërën lidhjet, e i prisha tu, i ftofa tu, nëzit probleme, polemika, dilema, e të njashme. <coughs> gjelozia është veti fisnike e njerëjut. Madje është edhe tregues i shëndetit shpirtëror të tij. Pse? Sepse është natyrshmëri e njerëjut xhelozia dhe përderisa njeriu vazhdon të jetë xheloz dhe të ketë xhelozi, atëherë kjo e në bazë të kësaj e kuptojmë se njeriu është në natyrshmërinë e tij, domon nuk ka lëviz për natyrshmërisë së tij. ë që i bën se është sinjali shëndetit mental. Gjithashtu xhelozia është treguesi i besimit në Allahun e lartësuar. E, sepse Allahu xhelozin e bëri pjesë të njerëzit dhe e kërkoi për njerëzit e posaçërisht për besimtarit. E përderisa besimtari e kultivon këtë normal, pra po themi brenda kufive dhe normave të caktuara, atëherë besimtari është në vi ë me dëshirën dhe vullnetin e Allahut të lartësuar sa i përket kësaj çështje pro xhelozisë. <coughs> Gjithashtu, xhelozia është shëj e dashurisë, domethënë pse e xhelozon dikën? Ose pse ke xhelozi ndaj dikujt për arsye se e du? Mund kur e du dikën nuk du me më marrë dikush tjetër. Ose kur më dënë dikush muë, nuk du që ajë me edo është dhe dikant tjetër, si kur se muë, ose, ose sa une. E, dhe thëm, kjo, ësht, kjo është, kjo është gjelozia. pra, gjelozi do të thëtë, kur kje gjelozi në i dikujt, e edo në atë ke frikë për te, ku për te, dhe munduhësh me erujtë. Pra te dhe, pra te, e, e themi se gjelozia është shenë e dashurisë për një person dajtë të cëllet, dajtë të cëllet kemi, kemi gjelosi. Si se, e ruaj një njëri në këtë bot nga dëmi. Për shambu, kur e du dikënd, edhe kur kam qef që aj me met me mua, edhe unë me qenë met me te, aj me qenë i rëndësishëm për mua edhe unë për te, edhe mësë më në ndërhy di kushneve, atëherë unë e mundona që ta e ruaj dhe ta paralajmërin nga qdo rëzikë. Nëse merë vendimit të gabuara, tentoj që me e bind mos zbrobës për aty një vendimeve. Nëse vepron vepra të gabuara të cilat e dëmtojnë, gjithashtu tentoj me e bind mu lërgu për tyre. Ose, në anën tjetër, mundoh me e bind në vepra të mira, në fjall të mira që tjetë sa më mirë, sepse unë e du dhe duhet a shate, duhet a shate a mirë. Ose, një shambull të thjeshtë, nëse e, dikush rëzikon të digjet, ose të digjet shpija, a ka mundësi që edhe të kemi dashuri për te, edhe të mos i ndihmoj me shpëtu. Po, kur kemi dashuri me, gjel me gjelozi për te, në ndoshta dhe e harrojmë vetën, vetëm e vetëm me shpëtuat, atë. Dhe më në deri në atë mos, sa që e harrojmë vetën, edhe harrojmë rezikun që mundur me nga u neve, hym në flak, hym në zjarëm, hym në rezik, vetëm e vetëm me shpëtu filanin, pse, sepse e du me gjelozi. Për atë edhe, <coughs> kur e, burri e xhelozon gruan ose gruaja ka xhelozi për burrin, këto pse mos më e kuptu dhe pse mos më e përkthy si dashuri. Don kur burri e munduhet e korrigju gruan e tij në sjelljet e saj që nuk janë në rregull, nuk janë korrekte, ose në fjalët e saj. Ose kur burri i thot gruas që të falet për shemb, ta fal namaz. I thot për arsye se mos falja namazit rezulton me hidhrim prej Allahut të Lartësuar, pastaj edhe mundet më udjek edhe në zjanë të gjenemit. E për deri sa unë në personin që e du, edhe kam gjelozi për të, e shpetoj për i zjarit së i bote, pëse mos ta shpetoj për i zjarit botës tjetër. E kështu që prej pre këtyre që u tham, kalujmë të një pikë tjetër, që është më rëndësi, ajo është se gjelozia është në ndërhyri apo është në dehnis, apo është interesim për personin. Dhe mënë, kur kemi gjelozi për dikend, e, kur mojmë gjelozi për dikend, a jemi tu i ndërhyri ati personin, jetë, a jemi tu e pengu, apo jemi tu të, të regu kujdes për ta dhe jemi tu e dashët. <coughs> Nëse i kemi parasysh ato që i thamë më herët, në rezultant se e gjelozia nuk është ndërhyrje, përderi sa është brenda normave dhe regullove të parapara shërjati kishtë, si mas fejstu. Monë nuk është ndërhyrje, për kundërrazi është kujdes i madhë për personin dhe i të cilit për gjel po, gjelozim. Sepse i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam thot edhe Allahu xhelozon. Mirë po nuk du ta kuptojmë xhelozinë e Allahut as sikur se të njerëzve, sepse Allahu asnjë cilësi të tij nuk e ka sikur se të njerëzve, sepse fundja s'ka asgjë sikur se Allahu. Mirë po në formën e cila i përket madhërisë së Allahut nuk e dim në atë formë se çysh ndodh xhelozia e Allahut, mirë po Allahu xheloz. E pejgamberi alayhi salatu sallam thot Allahu xhelozon, kur shkilen, kur shkelen dispozitat e tij, normat e tij, domthon, kur Allahu ndalën në diçka, ka ndalu nga pirja e alkoolit, ka ndalu nga amoraliteti i zinohet, kur këto pun kryhen nga njerëzit, Allahu xhelazon. Se pse se po shkelen normat dhe rregullat e Allahut të lartësuar. Po edhe kur lihen obligimet dhe Allahu të lartësuar. Allahu ka ka ka, ka prej njerëzve prej besimtarëve që të folin namazin, ka ka ku prej femrës muslimane që të mbulohen. E nëse këto nuk respektohen atëherë Allahu Allahu xhelazon. E për deri sa jemi brenda kufive të normalës, e, sa i përket xhelozis, atëherë jemi në vijë me vullnetin e Allahut të Lartësuar. Ne jemi në vi me, me dëshirën e Allahut e fushëpërdor. Domthonë jemi okay, jemi mirë, jemi në rregull, vetëm se nuk duhet me me tepru. E, sepse ë pejgamberi alayhi salatu sallam pastaj ka lënë një pikë tjetër që na tregon na tregon se xhelozia është dy lloje. Xhelozia që nuk e don Allahu dhe xhelozia të cilën e don Allahu. Kështu thot pejgamberi alayhi salatu sallam. Xhelozia është dy lloje, xhelozia të cilën e don Allahu dhe xhelozia të cilën nuk e don Allahu i lartësuar. Pastaj shokët e tij e pyetën, i thanë i dërguari i Allahut, cila është xhelozia të cilën e don Allahu, por ta veproj. Dhe cila është që nuk e don Allahu dhe të largohemi prej saj. Tha pejgamberi alayhi salatu sallam, xhelozia të cilën e don Allahu dhe është e pranuar është xhelozia kur ka uh, fakte, edhe ka arsye për me për mu shfaqë gjelozia. Për deri sa gjelozia e papranuar të këllahu dhe e urejtu të këllahu gjelozia, kur nuk ka arsye për atë gjelozia, ose nuk ka dushime thjesht për atë, për atë gjelozia. Misur nga kjo, thejmi se burri cili ka gjelozi për grune vetë, ose gruja cila ka gjelozi për burin e vetë, dhe më thonë, është dashuria reciproke me syre mirë, po ndodh nga njëherë që mos me edit me shprej, me shprej këtë dashuri, ose me te i kalu gjelezim. Për ata, gruja e cila i thot burit vet, e, që u fale namazin për shambull, ose kujdes ruj syt, mos, mos shikoj gjithë shka, ose ruj, ruj gjungën, mos fal, ose ruj takimet, mos, mos në takimet të, të, të takimet të përzira, mos fal, shumë me personat gjinis tjetër, po nëse dhe burë, ja thëtë këta gruës nuk është se po i ndërhyjn njëri tjetrit në jetë, ose po dënë me e pengu njëri tjetrit. Mirë po, duhet të aledzojmë ndryshe këtë zë. Ti mos i thejmi në po ti thejmi kujdes edhe dhe shori të njërit të për tjetrit. Kër i thot, gruja burët, të fale namazin, ose kujdes me, me femrat huja, mos u vetë mamet o mos mos e lësho shikimin, mos e lësho dëgjimin, mos e lësho lafët me të, o thon, duhet të kuptojmë se gruja po dënë të rujtë prej një rëziku të malë, e që janë mëkatët, pas taj gjënohat si rezultati këtyre, edhe të këtyre zhvillimive, edhe gjënohat të cilat shpije në zjanë të gjëhnemi. Dohon, gruja së përdojnë më të ponë në gjëhnem, po dhe buri kur i thotë gruës, kujdes, e si fletë, kujdes si vejshës, mbulohu, falë në gjitha këtu. Ta shtë gruja nëse e këtë, të i, i kjepi gjelozis, të i kalu në së mundje, sepse une jam e ndershme, nuk do të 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 absolutisht që një gruës të pandershme i thuan këtë fjallë kur i thuhet falë namazin ose mbuloh ose kujdes në fjalë ose kujdes në veshje në ecje, nuk do të thotë se këto i thuhen gruas të pandeshme, po këto i thuhen në gruas, do në burë i të thonë burri i thot gruas të cilën e don edhe i dhimbët që mos më përfundon zjarr xhehenemit. Sepse mos mbulesa, mos namazi, mos kujdesin në fjalë, mos kujdesin në ecje, mos kujdesin në përzierje të ndajave dhe të ahengjeve me zinive, Dhe thonë, rezultan me gjënohë, gjënohë të cëllat pasaj rezultuin me denim në botën tjetër. E ta shburi nuk po dënë me e pa po gru në vetë të dënumë në botën tjetër. Nuk po dënë me leju që ajo me i kry këto vepra dhe këto punë të cëllat e qoj në dënim në botën tjetër, po edhe gruja njëjtë e burë. E kështu pra duhet të kuptojnë, të kuptojnë gjelozin bashardë. Nëse kalën jashtë kësaj, pas taj kalën në së mundje. është gjelozia e të pruar, e cila pas taj qëllëzi e cila ngritet në bëjdyshime. Do thotë gjdo fjallë, pas taj e njërit bashërt për tjetrin i duke të dyshim, po fshirë diçka propa meje, ka përgadit diçka propa meje, po bëndë diçka propa shpinës teme, dhe kështu pas taj fillojnë dyshimet, dhe kjo më nuk është gjelozi. Të më thonë, del buri prej shpijës, gruën të cilën e kalon të shpija është gruën dërshme, nuk ka fjallë të kësia për të mirë, po të në kohën, sa është ja shpijës, e angazhon me turunin mendjen, çka ka me bë gruaja tash me kanë flet. Ose edhe tjetra e kundërta domethën, edhe, edhe gruaja kur del, e kur del burri për shpis, edhe gruaja tash vazhdimisht me menduese çka ka me bë burri, për një burri për të cilin nuk flitet skeq, ose nuk dihen fjalë ose sjellje edhe, edhe vepra pa moralshme. Domethën, nëse vazhdimisht e ushqen turunin me kët, <coughs> gruaja për një burr të ndershëm ose burri për një grua të ndershme, atëherë kjo është sëmundje. Dhe kështu shejtani pastaj për mes gjelozisit e pruar, tenton me i prinsh raportet mes burit dhe grus, të cilët janë të ndershëm të dytë, mirë por për shkak se nuk kanë mujt me kontrolu gjelozin, dhe kanë leju që shetoni më juhin, më juhin mes. E, e përmës me leju këtë, duhet me ndal vetën dhe me kontrolu vetën dhe me i largu dyshimet. E kemi një shemblë interesant nga pejambirin, Alehi Salatu o Salam. Kur një ditë ishte duke ecur me gruën e ti, Safia, edhe dy shokë të ti, sa po e ponë për nga mberin a salatu salam, që është me grue, në zitun. Kër u përbalë, në zitun shpet. Ja një përshëndetje si shpet edhe në zitun shpet. Ta shpe amber a salatu salam, për më smelon dyshime në zemrat e tyre, e thiri. Ta e janë i këtu. Se në zitun? Pse bashkuru ta ju në zitut? Ata heshtën për amber a lehi salatu vë salam, e tha, kjo është gruja jeme. Si ku përdojnë me thonë, mështë që shkonë menja diqka, se në takut mu e në pozicion jo të mirë, me, me gru e jo të hujë dhe tashi, po do një me ikë dhe mu bë kishë se nuk të pomë dhe s'na pohë. Kjo është gru Shok, ata shok të oh, janë, o, i dërgurë e Allah, ta më në puna me dyshu në tyje. Ta më në puna me dyshu në tyje që ti i banë këtu sene. Pa, po, po, e, mirë që po, që po e thoni këtë, mirë po shëjtoni në vizë në përvejnat e njerë jutë. Ta më thonë, vazhdimisht i si në dyshime. Vazhdimisht, sidomos, persona të cilët nuk mundën me kontrollu xhelozin, e vazhdimisht tenton me shtit dyshime te ta shejtoni, te gruaja, por burrin edhe te burri, por deri sa ti au krijoj një ambient të pasigurt mes vetë. Të më thon gruaja të bëhet e, e, për to të, të bëhet burri i pasigurt në sjelljet e tij, në lëvizjet e tij, në daljet e tij, në shëtitjet e tij, po edhe burri, për burrin, do të thonë, çdo lëvizje, çdo fjalë, çdo punë e gruas të bëhet e pasigurt e dyshëm. Pastaj çfarë jetë bëu? A në realitet s'ka asgjë raole e, nga ajo që e mendojnë këta mirë, por që shejtani i ka fry e këtyre dyve në duke e shfrytzu motivin e xhelozisë së tepruar i ka fry dhe ka arritë që me ftof njërin mbi tjetrin ose me e prish njërin njërin mbi tjetrin. Ë edhe pse, domthonë jeta është është e ndërlikuar me kemi e, kontakte të ndryshme me njerëz të ndryshëm, mirë po duhet ta përfillim etikën e, e përgjithshme, normat e përgjithshme, ti ruhem kontakteve, ndajave, mohabeteve, lafëve të panevojshme, sidomos me gjini të përzira dhe kështu do ta ruajmë edhe normalitetin e xhelozisë. <coughs> Mirë, për fund të këtë, nëse dikush është goditur me xhelozitë të provuara që e përmendëm se është sëmundje, atëherë si të shërohet? Shërimi është në frikën ndaj Allahut të Lartësuar. Do të ketë frikë Allahut. Mos mëoj mendime të këqija, edhe le ta ket ndjenin se Allahu vazhdimisht e din se çfarë po mendon ai. Pse po e mendoj unë kët? Pse më kanë ardhur këto mendime në krye? Allahu çfarë mendon për këto mendimet e mia, për këto çadrimet e mia, për këto dyshimet e mia? Po me pas frik Allahu të lartësuar. Pastaj të ket mendim të mirë. Por Allahu në fillimisht se Allahu i lartësuar do ta ruaj atë, do ta ruaj nderin e tij, do t'ja ruaj familjen, do t'ja ruaj gjithë ka që lidhët me mëte, por dheri saj është ndershëm. Po të ketë mendim të mirë dhe për bashërtët për një i tjetëri. Si do mos, nëse nuk ka dhe që të dushimt me styre, largimin nga bisedat e liga, nga përzirit e liga, e, nga muhabetet e, të panevojshme të zgjautura, të stër zgjautura, si do mos, mes gjinive, po largimi dhe nga ahenjët e ndryshme, të cilat në shumë raste po shëndrohen në mollë shërri mes shumë qifte. Dhe këtu po njësë pas taj shërri, ti e falë shëmë ata, ti e shikaj shë ato, ajtë shikaj këty, ti se shikaj këtë, ke... edhe këtu kështu në njësë problemet pas taj, edhe eskalon e gjelozia, humbët besimi i bashartët e një tjetërit, sëmbetët mod kënësi në jetën e tyre, në lidhën e tyre, dhe pas taj letë përfundën një lidhje e tjilë, letë përfundën në ndarje në shkatrim për të mos na ndodh këto, kjo pra ishte masa e preventive, do të thonë frika ndaj Allahut, mendimi i mirë për Allahun, mendimi i mirë për partnerin, e, për bashort, bashortë për njëri tjetrin, sidomos nëse janë të ruajtur dhe i kanë frikë Allahut të lartësuar, për kujtimin e vdekjes gjithashtu se kemi me vdekje. Unë mundem me me shfrytëzu mungesën e bashkëshortit ose ose bashkëshorti ngjesen e bashkëshortës edhe me ful ë çka du ose me shiku çka du ose me me dëgju çka du ose me shku ku Mirë po kemi me vdekë dhe këto kanë me dal kanë me na dal përpara dhe kemi mballoha. Çu me to kemi me dhon llogari. Allah t'la. Suar me kujtu botën tjetër <coughs> edhe në këtë form e e ruajm lidhjen tonë, e larg i largojm dyshimet, e largojm vezvesat e shejtanit, e forcojm lidhjen tonë bashkëshortore nuk i lëm vend edhe hapësi shejtanit me hyn mes dhe kështu vazhdon lidhja bashërtore duke e ruajtur bashkëtorët njëri tjetrin. Po para praktikisht duke e ruajtur veten, pastaj duke e ruajtur edhe njëri tjetrin.